Lugin Preshevës, Bojanoc, Medveç, Maqedoni, do me thonë çka janë gurbeqartë, thuj se më shumë frekuentojnë Shqipërinë. Se me mallë të gurbetit edhe pastaj së ngopën në Kosovë, vinë edhe në Shqipëri të ngopën. Si shkoj Vera? Vera ka shku bukur. Ndoshta jo ashtu si që kemi menduar, por të kënaqur jemi. Një fjalë popullore thuhet me bereqet. Me bereqet. Me bereqet. Se nuk ka shku që keni mendu? Po, ndoshta kemi menduar që do të punojmë edhe më shumë se sa është deshtë, po me rëndësi atë që kemi pas tamam kështu halal, e kemi pas. Ky ndryshim ka ndodhur për fakti që tash edhe dasmat, forma se qysh bën dasmat është ka ndryshu, nuk ka më shumë dasma tradicionale, ka dasma më të vogla veç brenda familjeve, apo pse? Puna është se është një konkurrencë jashtëzakonisht e madhe tani. Çdo ditë më shumë, domethënë po shtohen këngëtar të ri apo këngëtare të reja. Edhe kur është konkurrencë e madhe, atëherë pastaj edhe njerëzit hamenden. Nuk dinë se kanë meftu, si meftu, tek meftu, apo kupton. Edhe konkurrenca ka bërë vetën, domethënë që ka ra pak domethënë puna e dasme. E thash më shumë jam i fokusuar me mbrëmje rinore, me evente, me Oxygena, me terasa verore, këto. Domethënë faktikisht unë për vete, dikun 50% jam me dasma, këto 5 vitet e fundit, 50% jam me terasa verore në Bregdetin shqiptar. Po. Kjo tash më t'jep edhe një energji të mirë edhe ty vetë, kur je prezent në... Po, gjithmonë, kom thonë edhe në intervistat e tjera, që ndoshta fitimi është më i vogël me terasa verore, po kënaqësia është më e madhe. Kënaqësia është më e madhe, shumë. Pse ka shumë stres në dasma? Po, dasma është përgjithësi e madhe, se je fut në familje dhe do me thonë duhesh me marrë me seriozitet shumë të madh, llogaritësh që edhe ti je anëtarja e familjes në dasëm. Kurse eventet edhe teraset verore janë pak më të lehta, sepse nuk e kontrollon veten shumë se si duket dhe si ka më duket, sepse gjithë vinë aty për të argëtuar. Kënaqen, ikin, disa tjerë prap vinë, disa ikin, edhe kështu që do me thonë është një kënaqësi. Pa e mendu se si po ndodh apo çfarë po ndodh apo tek po ndodh. E kështu që me terasa verore më lehtë kalon edhe është kënaqësia pak më e madhe. Prej gjithandej vinë njerëz shembull, lloj rini, mesatar, më të vjetër, edhe nga çdo trev, apo kupton? E kështu që është pak më interesant me terasa verore. Cilat pjesë të Shqipërisë je më tepër prezent? Më shumë jam në Durrës, Velipoj, Shëngjin, këto 3 qytete. Në këto 3 qytete që edhe frekuentohen më shumë ti prej. Me qenë se kom qenë edhe në Fier, në Darzez, kom qenë në Fier, në Darzez, kom qenë edhe në Vlorë, por Shëngjin, Velipoj dhe Durrës më shumë. Këto 3, po. Edhe e vreni që mysafirët janë nga cilat vende zakonisht? Po, nuk e dim kështu, po kur na vjen ndonjë porosi, por ndonjë këngë apo për ndonjë përshëndetje shoqërisë, atëherë kuptojmë se nga vinë, e pastaj kur e cekëm ose kur e përsëritëm, të njëjtën urim apo një përshëndetje nga i qytet, pastaj dhezat atmosfera dhe më e bukur bëhet e më interesante. Po me një fjalë është kënaqësi kur ti shihsh gjithë shqiptarë nga çdo trev, që janë gjithë një vend. Po. A ka prezencë më të madhe të kosovarëve atje shqiptarëve të Kosovës? Po, ka të Kosovës prezencë e gurbeqarëve më shumë. Do me thonë Lugin Preshevës, Bojanoc, Medveç, Maqedoni, do me thonë çka janë gurbeqartë, thuj se më shumë frekuentojnë Shqipërinë. Se me mallë të gurbetit edhe pastaj së ngopën në Kosovë, vinë edhe në Shqipëri të ngopën, se sa më shumë t'jenë afër shqiptarëve, apo kupton.